E kuptova. Hokagja e parë Hashirama. Ai është ndryshe nga këta. Ai mund ta prishë bllokimin tim kur të dojë ai. Ai mund të shëronte pa asnjë shenjë qepje në trup. Ai ishte një rang tjetër në çdo teknikë. Të gjithë e quanin atë ninxhën më të fuqishëm. Unë bëra një luftë të vërtetë deri në vdekje me të. Mendoj se kisha shumë të drejtë. Kjo çakra që ndjej është e Hashiramës. Ti je i vetmi ndër të gjithë ata që njoh që je në nivelin tim. Mezi pres të vijë ora kur do të luftojmë bashkë, përpara se të realizoj objektivin tim. A do të shkatërrosh gjithçka? Kjo përballje mes ne të dyve nuk do të sjellë as edhe një gjë të mirë, të siguroj për këtë. Kjo përballje do të godasë vetëm fshatin dhe ninxhat e vendit tonë. Kjo është një fyerje e madhe. Kushdo që guxon që të kërcënojë sigurinë e fshatit tonë.